Dashi. Sot duhet të jeni të kujdesshëm dhe nuk duhet të merrni vendime të nxituara për asnjë lloj arsye. Nëse keni një lidhje, fatmirësisht nuk do përballeni me probleme serioze. Partneri do jetë edhe më i sjellshëm dhe do di si t'ju bëjë të ndjeni sa më mirë. Ju beqarët duhet të dini të joshni me elegancë dhe përkujdes. Shmangni shumë seriozët dhe shumë shakaxhinjtë. Në punë mos u nxehni edhe nëse jua ulin meritat, por gjeni mënyrën se si të tregoni vlerat që keni. Në këtë mënyrë do bëni edhe ziliqarët të pëlcasin. Për financa më të mira duhet të bëni llogari para se të shpenzoni, pasi vetëm kështu do shmangni tronditjet. Demi. Sot planetët do t'ju ndihmojnë të gjeni qetësinë dhe harmoninë e kaq shumë dëshiruar. Nëse jeni në një lidhje, do ndiheni të lumtur dhe krenar për zgjidhjen që keni bërë. Do zbuloni edhe disa detaje mjaft interesante dhe tërheqëse të partnerit tuaj. Edhe për ju beqarët dita do të jetë e favorshme. Nuk do e keni problem të pranoni çdo ftesë që do t'ju bëhet për kafe. Në punë do jeni shumë të ngarkuar. Kolegët do t'ju hidhen kundër, por merrini gjërat sa më shtruar. Tregohuni më diplomat dhe do i bëni të tjerët të pendohen për gjithçka ju kanë bërë. Situata financiare do të jetë e qëndrueshme. Do keni mundësi t'i organizoni më mirë paratë. Binjakët. Sot do jeni këmbgulës dhe të guximshëm, kështu që asgjë nuk do të jetë e pamundur. Nëse jeni në një lidhje, do jeni të pandashëm nga partneri, të dashuruar si në ditën e parë dhe gjithmonë prezent për njëri-tjetrin. Një ëndërr e hareshme do bëhet realitet. Nëse jeni beqar, do jeni sharmant dhe në mbrëmje do keni sukses për të bërë për vete atë që pëlqeni. Në punë duhet të flisni dhe të mbroni tezat tuaja sa herë që ju jepet mundësia. Po u treguat frikacak, nuk do fitoni asgjë. Priten ndryshime pozitive në planin financiar. Yjet do t'ju mbrojnë e do t'ju shtyjnë të filloni projekte fitimprurëse. Gaforrja. Dita e sotme do të jetë më pozitive. Nëse keni një lidhje, do hyni në një periudhë të qetë. Marrëdhënia me partnerin do të jetë e ngrohtë dhe mirëqenia do mbizotërojë. Do merrni frymë më lirisht dhe do vendosni në vijë gjithçka që ju ka shqetësuar. Secili do ketë liritë e veta dhe do shprehë mendimin e tij. Edhe pse nuk do ketë momente të shumta pasioni, kënaqësitë do të jenë të mëdha. Ju beqarët do jeni mjaft tërheqës, por sërish nuk do arrini dot të bëni për vete atë që ju pëlqen. Në punë do dini si të veproni kurdoherë dhe suksesi do të jetë i garantuar. Çdo përpjekje apo sakrificë do t'ju kompensohet. Buxheti nuk ka për të qenë në gjendjen më të mirë të mundshme sepse nuk do arrini dot t'u vini fre shpenzimeve. Luani, sot do jeni shumë të logjikshëm dhe tolerant dhe këto cilësi do t'ju ndihmojnë të arrini një ambient të ngrohtë në çdo fushë. Nëse jeni në një lidhje, do mobilizoheni për të ruajtur një klimë sa më të ngrohtë dhe do hiqni dorë edhe nga disa vese vetëm për t'ia bërë qejfin partnerit. Ju beqarët do jeni euforik dhe mund të hidhni hapa pa u menduar gjatë. Gjithsesi gjithçka do dalë për mirë. Në punë do jeni aq të kujdesshëm dhe këmbgulës saqë do mahnisni të gjithë me arritjet që do keni. Paratë do jenë të mjaftueshme për të kaluar një ditë pa probleme. Virgjëresha, turbullira të shumta do ketë sot në jetën tuaj. Ju që jeni në një lidhje do mendoni se nuk keni përfituar shumë nga koha e beqarisë dhe do kërkoni aventura kalimtare. Ju që jeni vetëm do e vuani aq shumë këtë situatë sa që do e mbyllni zemrën tuaj. Do dëshpëroheni më shumë edhe nga sa e kishit menduar vetë. Në punë, besimi i shumtë në vetvete do t'ju bëjë ta humbisni kthjelltësinë dhe të bëni disa gabime të pafalshme. Tregohuni më strikt me menaxhimin e financave që të mos bini në humnerë. Po luajtët shumë me zjarrin, do digjeni keq. Peshorja. Sot planetët do t'ju ndihmojnë të përballni disa paragjykime që do t'ju bëhen, por shpesh do ndiheni nervoz. Nëse tregoheni më realist me personin që keni në krah, çdo gjë do t'ju ecë për mrekulli sot ju të dashuruarve. Nga ana tjetër, po kërkuat gjëra të pamundura, do përballeni me zhgënjime. Ju beqarët nuk duhet të mundoheni ta bëni për vete dikë duke e gënjyer për gjithçka. E vërteta do dalë një herë në dritë. Në punë duke besuar shumë tek vetja nuk do t'ua vini veshin kolegëve e do bëni gabime të njëpasnjëshme. Mund të humbisni edhe disa mundësi të mira që nesër do t'ju sjellin shumë fitime. Në planin financiar do jetë Saturni ai që do t'ju ndihmojë të ruani gjatë gjithë kohës ekuilibrin. Akrepi, nuk do t'ju pëlqejnë aspak veprimet që do bëjë partneri për të nxitur xhelozinë tuaj. Thuajani se po luan me nervat tuaja, por merrni masa për të mos lindur debate. Ju beqarët nuk do keni mundësi për takime të reja, por disa mund të kenë rikthim të lidhjeve të vjetra. Urani do sjellë ndryshime në jetën profesionale, ndryshime orari, organizimi apo dhe posti. Do t'i arrini objektivat që i kishit vënë vetes. Mund t'ju jepen edhe mundësitë e reja për t'ju treguar të gjithëve se kush jeni. Falë ndikimit të yjeve, fati do t'ju buzëqeshë në sektorin e financave. Mund të blini edhe diçka më të shtrenjtë nga sa e kishit menduar. Shigjetari, ditë shumë problematike dhe e mbushur me momente të tensionuara do të jetë dita e sotme. Nëse jeni në një lidhje duhet patjetër të bëni edhe lëshime sepse me kokëfortësi nuk shkohet askund. Orët më delikate do të jenë ato të pasdites. Ju beqarët do jeni të lirë si ajri dhe do bëni çfarë t'ju thotë mendja për momentin. Nuk pritet asgjë me rëndësi. Në punë, Mërkuri dhe Jupiteri do t'ju krijojnë kushtet e favorshme për të realizuar planet, por ju nuk do t'i shfrytëzoni sa duhet. Në planin financiar gjithashtu do silleni keq duke përkeqësuar akoma edhe më shumë situatën. Bricjapi, do keni shumë besim tek vetja gjatë kësaj dite dhe kjo gjë mund të sjellë të mira dhe të këqija. Ju që jeni në një lidhje nuk do i rezistoni dot tundimit dhe mund ta tradhtoni atë që keni në krah. Për momentin nuk do t'ju duket gabim, por më vonë do e kuptoni kur të përballeni me pasojat. Ju beqarët sado që të mundoheni, do e keni të vështirë ta gjeni princin tuaj të kaltër. Do mërziteni, por nuk keni çfarë të bëni tjetër veçse të prisni. Në punë duhet t'i bëni sytë katër dhe nuk duhet të bëni gabime pasi eprorët nuk do tolerojnë asgjë. Të ardhurat do kenë përmirësime nëse merreni më shumë me menaxhimin e tyre. Ujori, Sot do jeni të gatshëm të keni marrëdhënie të mira me të gjithë ata që ju rrethojnë dhe do kaloni momente shumë të këndshme. Nëse jeni në një lidhje, çdo gjë që keni dashur do t'ju plotësohet. Do jeni më të lirshëm për të folur me partnerin dhe për të shprehur çdo mendim. Ju beqarët nuk do e keni aspak të vështirë të bëni plane joshje dhe të arrini të tërhiqni pas vetes atë që do pëlqeni. Në punë, në disa raste, ambienti nuk do të jetë i qetë, por me optimizëm dhe këmbgulje gjithçka do ndryshojë. Në planin financiar, fati do të jetë në anën tuaj. Do i zgjidhni problemet një e nga një dhe do jeni më të qetë kur të shpenzoni. Peshqit, ditë përgjithësisht pozitive do të jetë kjo e sotmja. Edhe pse do jeni paksa irritues sot, ai që keni në krah do të jetë shumë i duruar e do t'ju lërë të shpreheni si të doni. Shtoni fjalët e ëmbla dhe përkëdheljet që gjërat të shkojnë mirë. Ju beqarët do hidhni hapa të mëtejshëm me atë që keni kohë që e pëlqeni dhe mund të ketë edhe zyrtarizime. Edhe në punë dita do të jetë e mbushur me zhvillime pozitive dhe projekte të rëndësishme. Përgatituni për të pasur sukses pa mbarim. Sektori i financave do të jetë shumë i qetë, por mos shpresoni të fitoni ndonjë llotari. As mos u qani sepse ka edhe më keq.